Berisha vjen anëtari i radhës Yll Bogaj nga radha e subjektit politik të Ardhmërisë së Kosovës. Në vend të anëtarit anëtarës Jeta Statovci vjen anëtari i radhës Jeton Mehmeti nga radhët e subjektit politik Guxo. Në këtë kuadër kërkojmë nga Komisioni për verifikimin e mandateve të procedoj me verifikimin e mandatit sipas nenit 35.3 të ligjit për vetëqeverisje lokale. Vazhdojmë tutje propozimet në komision. Se kjo rregull, kjo. Pra, për të vijuar në procedurën e betimit të anëtarëve të Kuvendit të Prishtinës, ftoj grupe politike që të paraqesin nga një propozim për përfaqësuesin e tyre të komisionit në Komisionin për Verifikim të mandateve të anëtarëve të Kuvendit të Prishtinës. Propozimi nga grupe politike: Lidhja Demokratike e Kosovës mendon Përfaqësues. Përfaqësues. Po bën. Atë faleminderit, përshëndetje për të gjithë, i nderuar kryetar Rama, të uroj.